nuk mund të flasim për drejt, a kënë do një informacion, a ka dhonë të orheshje dheri tani trajneri? Jo, s'kënë do një informacion, okay, në regull. Po shoku gjon. Kjo është që që presion, nuk është shumë korekte prej gazetarve me thonë, a ka dhonë të orheshje, sepse krijon ambient jo të sigurt në një klub, në një të një trajner, të cilin unë si koleg që për gjithë koleg kuptohet, jo vetëm për atë kam obligim jo me dalë në mbrojtje, po me reagu, sepse me këtë mënyrë nëse e merr përgjegjësinë prof me më shortu publikisht që unë shenjë kam profesioniste, atëherë unë bindun jam që ju mendoni mbrapa, ndryshe mendoni mbrapa kamerave, ndryshe mendoni para kamerave. Jo, unë mendoj njësoj si para. Po dallimi im prej gjithë juve është që unë e them ndoshta direkt, nuk i bi nga Vietnami, po ka në Kosovë jetojmë edhe i nga Kosova. Që është pak të mendoj, jo, nuk është, po jo, është jo korekte me thona, ka dhe ndërheqje trajnere, nuk është. Se nuk është korekte. Nuk është korekte, sepse... Futboli ka bëj me ndërgjegje dhe përgjegjësi. Jo, ai që ka ndërgjegje e merr përgjegjësi. Jo, unë po bëj pyetje, është e drejtë e jani apo? Nuk është e drejtë me pyetja ka dhënë ndërgjegje. Prof, është vetëm një pyetje. Po ishte, po në rregull, unë mendoj që pyetja nuk ishte korrekte, për arsye se kemi të bëjmë me një trener që është gjatë në të drita, një trener që ka qenë korrekt në prononcime, një trener që ka pas suksese. Kjo është. Tash nuk do më hin analiza tjera sepse çeçe nuk do me e vlerësu, po do me thonë që mënyra pyetja e një gazetari, unë mendoj që nuk është korekt me thonë a ka dhënë ndërhiqje. Po, ju jeni profesori DIF-it, nuk jeni gazetari, sa po? Jo, DIF-it nuk jam. Nuk jeni gazetaris. Unë jam profesor, e një DIF, që do me thonë qeqa? Prof, tash më shtëfutemi ju prej fillimit, kur e thatë analizën, për Ardia Nuhiun, e thatë që ka dojnë ashtu... Gjuhën serbo-kroate, DIF-i, është dërshavë një institut fizike, kulturë e djenë. Me thonë, po nuk është ajo institut, asë shtetënorë, është fakulteti... Ok, po mbi të gjitha nuk jeni profesor gazetaris që më analizu. Unë nuk për të lesoj. Ju keni ardhë këtu me analizu trajnerat, ju gazetar, prof. Unë për them se pyetja jote nuk është korekte me i thonë, a ka dhënë ndërhiqje. Nuk është korekte nga ana juaj, prof. Unë kam drejt me thonë që nuk është korekte, për ndryshe unë e qmoj mendimin tonë, vlerësimin tonë, e qmoj në mënyrën se si e paraqitni qasja jote ndaj mënyrës lojes edhe trajnerit. Po me thonë, a ka dhënë ndërhiqje, unë mendoj se është një pa ardhë dhe më analizu mu, apo më analizu ndeshjet të Superligës? Jo, unë mendoj, unë po du me reagu për mënyrën se si qaseni ndaj profesionit të një trajneri që është, që ka rezultate, që është sukseshë. E bindur jam që mendoni po ashtu, si kur unë. Jo, nuk mendoj, si kur se ju, asnjëherë nuk, jo, nuk mendoj që duhet me bo pytin a ka dhe ndërheqje trajneri, nuk është pytje. Unë këtu nuk e kom klubin që me pyt klubin a ka dhonë ndërheqje. Unë e kom ndrejcen. Nëse, shiko, nëse ne... është gazetar edhe para gazetar, dhe me thome, por lojmet kalojnë ka ndreca. Po sa? është një farë... Për ka dhujtë të rësullë që aqa. Jo, po ma shumë i bon profës... Me sjaru profën se... Për shtivje une që shpo të se sa? Ndreca është njën i pej gazetarëve që i ko informota gjonave para se me ndohet. Po në kitë rast, bi dakord me ty se drita ose asë një pej klubeve s'ma ha mendja dhe... Jam i sigur që nuk është se ndikohen shumë, sigurisht i respektojnë panelistët e studio televizive, se këta jo njerës që kryojnë opinion, dikush prej gazetar, dikush prej eksperiences që ka si trener. S'po mojnë besu që jemi në këtë nivel, do të thotë edhe... që ne akoma miremi ma analizat e njeri tjetrit. Kaloj... Demokracia dhe diversiteti në vendime... Pajtohem plëtsisht, ta tha demokracia. Një shteti demokrat. Dhe mos vazhdojmë analizu një tjetrin, po t'i bim direkt në këtë që ka ndodhë sot, që prej vitit...